Gjatë verës pritet të filloj kepi I tundimeve, I cili do të xhirohet në Turqi dhe do të moderohet nga Kiara Tito, dhe ndoshta edhe fal famës që Kiara Tito ka fituar nga Big Brother Big Albania, disa banorë kanë pranuar të jenë pjesë e këtij reality show, të cilët janë Ronaldo Sharka, Jori Deli dhe Mevlan Shaba, por së fundmi u zbuluar edhe se këtij kasti do t'i bashkohet një tjetër ish banori Big Brother VIP Gerti Hoxhaj, një model I cili spikati në këtë sezon të Big Brother VIP e me sa duket është gati për një eksperiencë të re.